Specialistët e seksionit të trafikut urban dhe interurban në drejtori vendore të policisë Vlorë arrestuan në flagrant shtetasit GM, 51 vjeç, banues në Sarandë, pasi në vendin e quajtur Llaman, në aksi rrugor Himar Borsh duke drejtuar automjetin në gjendje të dheur, është përplasur me një motomjet me drejtues shtetasin KK, 25 vjeç, banues në Himar. Si pasojë e përplasjes, shtetasi KK është transportuar në spital në gjendje të rënduar shëndetësore. KZ, 32 vjeç, banues në Vlorë, pasi në fshatin Nart, duke drejtuar automjetin në gjendje të dheur, ka goditur një automjet të parkuar dhe më pas shlarguar nga vendi i aksidentit. GZ, 37 vjeç, banues në fshatin 6, Sarandë, pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dheur. Po këta specialist referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin DA, 31 vjeç, banues në Vlorë, pasi në rrugën Pelivan Leskaj, duke drejtuar automjetin ka përplasur një shtetase 8 vjeçare, e cila mori mjekim në spital dhe më pas u largua. Shtetasi DA ka humbur kontrollin e mjetit, duke goditur gjithashtu 2 automjete të parkuara. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Himar referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasit TK, 68 vjeç, XK, 69 vjeç dhe MF, 46 vjeç, banues në fshatin Kuç, pasi më datë 11 prill 2026 ka ndezur zjarr për pastimin e tokës në pronësi të shtetasit MF, duke shkaktuar djegjen e një sipërfaqeje toke. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Delvin referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin PK, 72 vjeç, banues në Lefterhor, Delvin, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë psikologjike bashkëtuese së tij. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Sarandë referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin TS, 45 vjeç, banues në fshatin Borsh, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim shtetësia LA, e cila pretendon se më datë 10 prill 2026 ky shtetës e ka ofenduar dhe ka nosur në biznesin e saj në lagje numër 2 Sarandë. Gjithashtu, në lidhje me këtë ngjarje u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasit IQ, 40 vjeç, banues në Sarandë dhe LT, 37 vjeç, banues në fshatin Ivic, Himar, të cilët gjatë kontrollit kanë ndërhyrë në mbrojtje të shtetases LA, duke shkaktuar dëmtime të lehta shtetasit TS. Ditën e djeshme, rreth orëve të pasdites, nga shërbimi i urgjencës së spitalit të Sarandës, është konstatuar pashenja jete në banesën e tij, shtetasi LH, 53 vjeç, banues në lagje numër 3 Sarandë. Në trupin e tij nuk janë konstatuar shenja dhune. Paraprakisht dyshohet se 53 vjeçari ka ndruar jetë si pasojë e përdorimit të lëndëve narkotike. Grupi hetimor po punon për përcaktimin e plotë rrethanave dhe shkaku të ndrimit të jetës. Materialet procedurale ju referuan prokurorive kompetente për veprime të mëtejshme.